Në Universitetin Ukshin Hotit Prizrenit, Fakulteti Juridik përuroi gjykatorën e improvizuar e cila do të shërbej studentëve që praktikën ta zhvillojnë brenda këtij institucioni. Mirlinda Zyberi është studente e Fakultetit Juridik në Universitetin Ukshin Hoti të Prizrenit. Nga sot ajo dhe studentët e tjerë nuk do të kenë më nevojë që orët e praktikës t'i zhvillojnë jashtë objektit mësimor, pasi brenda këtij fakulteti është ngritur një gjykatore për të argumentuar teorinë dhe praktikën. Tu e pas parasysh që tash e tutje kemi me pas brenda fakultetit, objektit fakultetit juridik, një gjykatore, është shumë lehte dhe shumë ma produktive për student, për kohën e një studenti, që simulimet dhe rastet t'i zhvilloj brenda objektit. Kjo gjykatore u ngrit me vullnetin e dekanit dhe studentve, ndërsa do të krye funksionin e një institucioni improvizues të drejtësisë, ta drejtuesit e universitetit. Kjo është kjo gjykatoria, e cila është dhe standard, edhe student, sidomos në procedurën penale dhe në procedurën civile të cilët kanë praktika, këtë drejtim i kryjnë gjitha këto praktika dhe simulimi bëhet këtu. Jam i sigurt se kjo do të ndihmojë studentëve në avancimin e tyre profesional. Më lejoni t'ju them, edhe ne, si management, do të bëjmë të pamundrën që gjithmonë t'i përmirësojmë kushtet për student. Shpresoj që studentët do ta shfrytëzojnë këto në të mirën e tyre dhe të na dalin sa më profesionistë të fushës në të ardhmen. Deri më tani studentët e juridikut punën praktike e kanë zhvilluar në prokurori dhe gjykatën themelore të Prizrenit.